drejt për drejt që kemi tani me të. Igli, përshëndetje. Përshëndetje Klevin, ditën e sotme policia e Tiranës ka arrestuar 21 vjeçarin Klajdi Haka, i cili akuzohet nga policia se ka strehuar dhe ka fshehur në banesën e tij në Nikël kushërirën e tij Mariklen Hakën, i cili u arrestua ditën e djeshme nga policia. Klajdi Haka, 21 vjeç, akuzohet nga policia e Tiranës për veprën penale për krahje e autorit të krimit dhe armbajtje pa leje. Pasilë në banesën ku ditën e djeshme u gjetë u arrestua kushëriri i tij Mariklen Haka, është gjetur në një armë zjarri. Kujtojmë faktin që ditën e djeshme policia e Tiranës dhe forcat rëneja arrestuan të shumë kërkuarin e drejtësisë Mariklen Haka në banesën pra të 21 vjeçarit Klajdi Haka, të kushëririt të tij në Nikël. Policia e Tiranës kishte informacione që së fundmi Mariklen Haka ishte kthyer nga Dubai dhe në rrugë ilegale ishte futur në territorin shqiptar dhe fshihej në Nikël. Për 4 ditë është mbajtur në vëzhgim nga policia e Tiranës dhe nga forcat rëneja dhe vetëm ditën e djeshme rreth orës 14 ai u arrestua në banesën e kushërirë të tij 21 vjeçarit, pra Klajdi Haka, i cili u arrestua ditën e sotme. Kujtojmë faktin që Mariklen Haka është pallur në kërkim nga prokuroria e posaçme një muaj më parë në kuadër të operacionit Revanchi. Mariklen Haka akuzohet për vrasje të mbetur në tentativë ndaj shtetasit Durim Bami, po ashtu për sigurim të kushteve për vrasjen e shtetasit Durim Bami, akuzohet për pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal, po ashtu akuzohet për veprën penale armbajtje pa leje. Mariklen Haka është një personazh i njohur i botës së krimit në zonën e Niklës, kujtojmë faktin që është bërë dy herë atentat. Në vitin 2019 u bë atentat në banesë ku mbeti e vrar halla e tij, po ashtu në vitin 2022 Mariklen Haka u bë atentat në një rrugë në Nikël ku mbeti i plagosur, ku mori një plumb në nofull. Peqart, mirë, Igli, faleminderit për gjitha informacionet që ndave me ne. Faleminderit juve.